Mbrëma të nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion, si çdo të hënë, martë mërkurë në orën 22 dhe të njëjtën në orën 21 emisioni sotëm, siç u anunçua dhe dje në përfundim të emisionit mbi turizmin dhe problemet dhe sfidat e tij, është një intervistë drejt për drejt me zotin Maqo Lakrori, konkurrent për kreun e Partisë Socialiste në zgjedhjet që do zhvillohen datën 26 shtator. Zgjedhje mjaft të kontestuara dhe me mjaft probleme brenda Partisë Socialiste, gjithsesi zoti Lakrori do të konkurrojë me kryetarin aktual ose kryetarin detyrë të Partisë Socialiste, zotin Edi Rama, që duket se do të jetë sfidanti kryesor i këtyre zgjedhjeve. Zoti Lakrori, mirëmbrëma, se keni ardhur. Mirëmbrëma, mirësi u gjeta. Do doja të bëja një hyrje të përgjithshme tuaj, fillimisht për teleshikuesit. Zoti Lakrori është një nga themeluesit e Partisë Socialiste dhe një nga ata personalitetet të cilët nga bota akademike ose universitare u zgjodhen që të militonin brenda partisë ose milituan brenda Partisë Socialiste për ta transformuar atë nga partia e punës së Shqipërisë në Parti Socialiste, sipas rrëfimeve të shtypit dhe një pohimi që ju vetë keni bërë në gazetën Panorama, në mos gaboj, apo gazetën shqiptare para disa ditëve. Zoti Lakrori ka refuzuar një herë postin e kryetarit të Partisë Socialiste në vitin 1991, ai po i rikthehet tashmë në vitin 2009 me profesion inxhinier, ka mbaruar Universitetin Politeknik të Tiranës dhe ka studiuar për 8 vjet në Francë. Keni ndjekur disa nga shkollat më të mira franceze në atë kohë. Gjithsesi, po rikthehem edhe një herë tek tema kryesore. Jeni një nga themeluesit e Partisë Socialiste, jeni një nga hartuesit e programit të parë të Partisë Socialiste, jeni deputet i Partisë Socialiste në disa legislatura, jeni njëkohësisht ministër në disa pozicione, sekretar shteti, ministër e tjera. Zoti Lakrori, përse po i ktheheni Partisë Socialiste tashmë asaj që e keni refuzuar 19 vjet më parë? Sikurse e përmendet, unë jam angazhuar në Partinë Socialiste që kur punohej për reformimin e Partisë Punës dhe transformimin e saj në një Parti Socialiste, bashkë me kthyer. Përfitoj nga rasti të theksoj që krijimi i Partisë Socialiste nuk është produkti veprimtarisë së një individi, është një produkt historik kolektiv i rrethanave të asaj kohe dhe i aktivizimit të shumë njerëzve. Në këtë proces kam marrë pjesë edhe unë. Dhe gjatë gjithë këtyre viteve të veprimtarisë së Partisë Socialiste, kam dhënë kontributin tim, kam ndjekur nga afër ecurin. Përse keni refuzuar në vitin 1991 zoti Lakrori të ishit kryetari i Partisë Socialiste? Është e vërtetë që zoti Alia ju ka thirrur dhe ju ka propozuar këtë post? Po, kjo është e vërtetë. Si ka ndodhur? Ndërkohë ishte shkruar, unë kisha paraqitur një platformë në një mbledhje të byros politike në 13 të vitit 91, e cila gjeti mbështetje nga një pjesë e të rinjve që ishin ftuar gjithashtu në atë mbledhje. Mbi atë platformë u hartua programi për themelimin e Partisë Socialiste nga një grup intelektualesh. Dhe ky program i miratua më pas nga komiteti organizator edhe u paraqit kongresit. Por duhet të theksoj me këtë rast që nuk ishte vetëm kjo, ishte aktivizimi edhe i shumë individëve tjerë dhe unë do të veçonja këtu mendimin e drejtorit Agollit, i cili ka përshkuar që nga fillimet edhe vazhdimisht gjithë ecurinë e mendimit të Partisë Socialiste. I cili kontestoi dhe të shkuar në Partisë Punës në Kongresin e 10, zoti Lakrori. Sigurisht ishte vendimtar diskutimi i drejtorit Agollit për të bërë ndarjen. Si ka ndodhur? Si ndodhi që Ramiz Alia ju propozoi të merrni postin e kryetarit të Partisë Socialiste? Unë atë kohë isha kthyer nga studimet e gjata në Francë dhe kisha punuar, siç u përmenda, për programin e themelimit, kisha paraqitur një platformë të ndryshme nga platforma që vinte prej Partisë Punës dhe shumë normalisht ai më ftoi që të drejtonja partinë në kongresin që po përgatitej për shpalljen e saj. Unë refuzova sepse isha, sikurse jam besot, me idenë që do duhej një drejtim në ekip, një drejtim kolegjal. Si mund drejtohet një parti në ekip, zoti Lakrori? Gjithsesi ka nevojë për një drejtues, për një kryetar, por mendonja që dikush që i njihte më mirë strukturat partijake mund ta bënte atë punë. Në atë kohë pa ta. Dhe ju refuzuat? Po, dhe refuzova, po. Refuzova duke qenë gjithmonë pjesëtar i ekipit drejtues. Për mua nuk kishte rëndësi, nuk kishte ambicie një pushtet individual. Ambicia ishte që të transformohej kjo forcë politike dhe vendi ynë të mund të modernizohej. Të afroj me shoqërinë perëndimore. Dhe si shpjegohet zoti Lakrori që refuzuat ishit kryetari i Partisë Socialiste duke qenë një propozim i parë në këtë drejtim, ishit në ekipin që do drejtonte Partinë Socialiste, patët një rol për disa vite rresht, ndërkohë që në vitet e fundit, në 4-5 vitet e fundit thuaj se jeni inekzistent brenda kësaj partie.
Jo, nuk jam në përfaqësimin e forumet. Për mua nuk ka rëndësi shumë ai lloj përfaqësimi në forume. Unë fjalën time kam thënë vazhdimisht, nuk jam shfaqur nëpër media, por në atë forum kolegjial që ka Partia Socialiste, që është Asamblea Kombëtare, unë kam parashtruar qëndrimet e mia, edhe në këto 4 vjet e fundit, për oponencën kolektive, me projekte konkrete, për sistemin zgjedhor kam mbajtur qëndrime, kur bën ndryshimi sistemi zgjedhor, madje para se ai të bëj, dhe për bashkimin e së-majtës, duke paraqitur një projekt politik për bashkimin e gjithë socialistëve në Partinë Socialiste të Shqipërisë. Për këto kanë qenë qëndrime për probleme shumë të rëndësishme të jetës së partisë. Nuk kam qenë as pak indiferent. Jo, nuk thash indiferent, thash jo në peshën që keni pasur në fillimet tuaja. Keni qenë jashtë grupit vendimarrës. Çdo parti që jemi realist, çdo parti ka një grup vendimarrës pavarësisht zërave që ka ajo parti. Ju i keni munguar këtij grupi vendimarrës për një kohë të gjatë. Për çfarë arsye? Kjo është që pavarësisht kam qenë ose në grupet vendimarrëse, unë kam kontribuar vazhdimisht për mbarvajtjen e kësaj partie. Zoti Lakrori, pse keni vendosur të kandidoni? Kundër Edi Ramës. Vendosa të kandidoj duke parë ecurinë e partisë në këto vjet e fundit, duke vlerësuar atë mesazh që dha populli në 28 qershor. Është një çështje tjetër sa është deformuar ai mesazh, por një mesazh nga populli u dha, dhe duke menduar për të ardhmen. Sot në 2009 jemi kaq vite pas 91-shit kur u krijua Partia Socialiste, shoqëria shqiptare ka pasur një transformim shumë të thellë në strukturën e interesave dhe në përmasa të tjera. Vendi ynë tashmë është antar i NATO-s dhe kandidat për aspirant për të bërë kandidat në Bashkimin Evropian. Pra kemi një situatë krejt tjetër dhe programi i Partisë Socialiste edhe statuti i saj, kushtetuta e saj e brendshme, ka nevojë për një reformim të thellë. Dhe për të qëndruar besnik atyre vlerave bazë mbi të cilat u krijua edhe vazhdon të funksionojë Partia Socialiste, mendova të paraqitem me një projekt politik, me një platformë, dhe të konkurroj për këtë detyrë me qëllim që nëpërmjet institucionit kryetarit të mund të ndikoj për zbatimin e kësaj platforme. Zoti Lakrori, ka shumë veta që kanë konsideruar këtë një garë fars dhe madje turin tuaj dhe zotit Rama në për Shqipëri komik. Po flas për komente në shtyp, jo për zëra të veçuar. Dakor. Mirë, komente tilla ka patur, unë do t'i quajja këto, do t'i përmbledhja me termin humor elektoral. Në fakt kjo është një garë shumë serioze. Kandidojnë 2 individ të ndryshëm, me eksperjenca të ndryshme politike, dhe me projekte shumë të ndryshme, me koncepte shumë të ndryshme për funksionimin e partisë. Këto, për sa më takon mua, këto janë shprehur në një platformë, është një dokument, që ne kam paraqitur në Kongres dhe kam shpërndar. Zoti Lakrori, kandidimi juaj ka ardhur mbas ngjarjeve që kanë pasuar zgjedhjet e 28 qershorit. Pyetja ime është drejt për drejt. I ka humbur Partia Socialiste zgjedhjet apo jo? Partia Socialiste nuk i ka fituar këto zgjedhje. Çfarë do të thënë nuk i ka fituar? Do të thotë që unë pyeta ai ka humbur. Po, do të thotë që edhe Partia Demokratike nuk i ka fituar. Ka një ndarje forcash. Kam dëgjuar vazhdimisht të përgjigjen, ngjanë si një përgjigje nga ato ala zhvejk e japin thuajse të gjithë socialistët. Çfarë do të thënë nuk i ka fituar? I ka fituar, do të thënë, një parti mbetet në pushtet, hyn në zgjedhje për të marrë pushtetin dhe për të ekzekutuar programin e saj. Partia Socialiste nuk është sot parti qeverisëse dhe nuk mund të ekzekutoj programin e saj qeverisës. Atëre, po i përmbajmë asaj që thash, nuk i ka fituar. Zakonisht i dashur Blendi, thuhet humbur kur e ke diçka dhe e ke humbur. Hyri në zgjedhje nuk i fitoi. Nuk është që i kishte, nuk është që i kishte rezultatin dhe e humbi. Konkurroi për fitore, zoti. Prandaj shpreha nuk i ka fituar shumë e saktë, edhe formalisht edhe në përmbajtjen e saj. Ai ka humbur zgjedhjet Partia Socialiste. Sapo ju thash, që hyri në garë për t'i fituar dhe nuk i fitoi. Atëherë, a e humbi garën në Partinë Demokratike dhe Partia Socialiste? Po, garën po. Përse ka humbur këtë garë Partia Socialiste? Atëherë, këtu ka 2 elemente. E para, kemi një rezultat zyrtar. Dhe nga përpamja rezultat zyrtar, këtë garë ka humbur. Kemi edhe një kontestim, që ka të bëjë me besimin që kemi ne, si socialist, dhe dyshimin që ka edhe një pjesë tjetër elektoratit, që në kutit e mbyllura, ka një të vërtet tjetër të ndryshme nga jo zyrtare. Ky kontestim nuk figuron në arbitrin që në këtë rast është komunitetin ndërkombëtar, zoti Lakrori, dhe ju jeni njohur me të gjitha deklaratat që mos ju rendis. Po, i kam njohur që i kam parë dhe i kam njohur që të gjitha. E para, vetë ruajtje e kutive ka një kuptim,
sepse ka një të vërtet dhe ky është një rregull i përgjithshëm, gjithmonë mbahet për të bërë një verifikim. Dhe ne dim nga bota që bëhen verifikime të tilla, edhe në vende më të zhvilluara se ne, edhe në vende më pak të zhvilluara se ne. Dhe dyta, edhe në dokumentat që kanë botuar ndërkombëtarët, bëhet fjalë për parregullsi. Për shembull, për gati në 1/3 e qendrave ku janë bërë numërimet. Dhe zoti Lakrori, një politikan me 19 vjet eksperiencë si ju mendoni realisht që këto zgjedhje nuk janë humbur, por është deformuar rezultati? Pra, këto dy gjëra nuk e përjashtojnë njëra tjetrën. Që do të thotë, bëhet verifikimi dhe verifikimi mund të rikonfirmojë humbjen, siç e quani ju. Po ky verifikim mund të jap mund të ketë dhe një konkluzion tjetër. Përderisa ju nuk jeni i qartë nëse ky verifikim mund të sjellë dhe rezultat ndryshe për atë lamentin, përse kontestoni zotin Rama? Nëse zoti Rama ka drejtë dhe brenda kësaj nuk është pra rezultati nuk është ky, atëherë përse duhet kontestuar? Përkundrazi duhet përgëzuar. Dakor, atëherë dhe duhet mbështetur. E para, unë thash që zgjedhjet nuk janë fituar, e para. E dyta, ky verifikim nuk ka të bëjë me marrëdhëniet brenda Partisë Socialiste, ka të bëjë me raportin ndërmjet Partisë Socialiste dhe forcave të tjera politike, me përfaqësimin e tyre në parlament dhe me respektimin e vullnetit të popullit. Verifikimi atjeshëm. Por sa i takon konkurimit me zotin Rama, është një proces që u hap në Kongresin e Partisë. Në Kongresin e Partisë, Rama dha dorëheqjen dhe rikandidoi. Dhe rikandidimi është një drejtë statutore për çdo antar të Partisë Socialiste, apo kandidimi, sikurse ishte drejta ime. Dhe se këtë pyetje më kanë bërë shpesh, përse nuk fola më parë. Pra ju thoni që kandidimi juaj nuk ka lidhje me rezultatin e zgjedhjeve, ju do kandidonit edhe sikur rezultati ishte pozitiv dhe zoti Rama të kërkonte rivotim. Patjetër, po. Pra do kandidonit në çdo patjetër, sepse un kam një koncept tjetër Po do i pyes me gjëre gjatë të konceptin që keni, jam vetëm pjesën e parë. Zoti Lakrori, ju jeni kandidat për postën e kryetarit të Partisë Socialiste, jo do thotë një nga dy njerëzit politik më të rëndësishëm në vend. Bashkë me kryetarin e Partisë Demokratike mbeten dy njerëzit politik më të rëndësishëm. Si e gjykoni vendimin e Partisë Socialiste për të bojkotuar parlamentin e Shqipërisë? Atëre së pari. Dhe cili është qëndrimi juaj personal të drejtim? Së pari, atëre po i bëj një koment për caktimin tuaj për njerëzit më të rëndësishëm të Shqipërisë. Në konceptin tim. Njerëzit politik. Politik, sigurisht, politik. Në konceptin tim, si e mendoj unë funksionimin e partisë, nuk ka pse të përqendrohet diçka tek një individ, një përfaqësues është tjetër gjë dhe një individ që i ka të gjitha pushtetet është dikush tjetër. Është një koncept tjetër. Tashti, ju pyesni se përse po kandidoj. Unë po ju pyes dhe njerë, përse, cili është opinioni juaj ndaj vendimit të Partisë Socialiste për të bojkotuar parlamentin? Atëre, unë jam shprehur dhe në mbledhjen e Asamblesë Kombëtare, fillim pas zgjedhjeve, edhe në Kongres, edhe kjo është shkruar në këtë platformë, që parlamenti është fushë betejë ku duhet përfaqësuesit e Partisë Socialiste dhe çdo forcë tjetër të përfaqësuar të zhvillojnë veprimtarinë e tyre. Dhe të realizojnë ato objektiva që i vë secili forca politike përkatëse. Në rastin konkret, kemi disa kushte të vëna nga ana e Partisë Socialiste, siç është hapja e disa prej kutive dhe një numër kushtesh të tjera. Koncepti im është që duhet kombinohen të gjitha veprimet, edhe veprimet jashtëparlamentare, gjithmonë demokratike, edhe dialogu politik, edhe pjesëmarrja në parlament. Pra ju mendoni që duhet hyrë në parlament për të zhvilluar një betejë aty? Me këto kushte. Me këto kushte. Po këto kushte mund kërkohen në rast se jeni në parlament, mund kërkoni komision hetimor parlamentar për zgjedhje. Në këtë rast ka një për mendimin tim procesi është teknik pastaj se si do të realizohet, sepse në një moment caktuar kutit do të hapen dhe dojmos do të jenë dhe deputetët socialistë, përfaqësuesit e Partisë Socialiste. Zoti Lakrori, gjithsesi, ju mendoni që 65 deputet forcës politike më të fuqishme në vend, sepse zoti Dule është ulur ndërkohë në sallën e parlamentit, mund mbeten peng dhe Shqipëria të ngelet peng i një procesi teknik që quhen? Unë e kam shprehur edhe herë tjetër që bojkoti nuk është zgjidhja. Dhe në këtë rast nuk bëhet fjalë për një bojkot të parlamentit, bëhet fjalë për respektim e disa kushteve. Këto janë kushtet të cilat presupozojnë pavarësisht dy se quhet emri bojkot, respektim kushtesh, kondicionim, fakti është që 65 deputet të kësaj opozite nuk janë ulur në sallën e parlamentit. Është e katërta herë që ndodh zoti Lakrori mas vendimit të Partisë Demokratike të vitit 1991 për të mos ulur në sallën e parlamentit duke justifikuar ose duke nxjerr argumentin e ngjarjeve të 2 prillit,
Mbas vendimit të Partisë Socialiste për të mos u ulur sallën e parlamentit në vitin 1996, mbas zgjedhjeve të kontestuara të 26 majit të asaj kohe, dhe mbas vendimit të Partisë Demokratike të vitit shtatorit 2001 për të mos u ulur në sallën e parlamentit duke kontestuar zgjedhjet. Kjo është hera 4, po me sa duket dhe më pak e justifikueshme. Nëse i referohemi deklaratave ndërkombëtare. Po, ne historinë... Dhe në një Shqipëri ndryshe. Ne historinë tonë e njohim, gjithmonë ka patur situata kur forca politike, qoftë të majta apo të djatha, për të realizuar objektivin e tyre kanë mbajtur dhe këtë qëndrim, daljen nga parlamenti ose mos pjesëmarrjen në punimet e parlamentit. Pra, bojkoti nuk është rrugë zgjidhja e socialistëve. Këtu kemi të bëjmë me një qëndrim të shprehur, me një qëndrim simbolik, për të bërë të kuptojë gjithë shoqëria shqiptare dhe ndërkombëtarët që bindja jonë, bindja e Partisë Socialiste, është që rezultati zyrtar nuk përputhet me rezultatin e fshehur në kuti. Unë e shtroj pyetje ndryshe, përse nuk hapen kuti derisa janë të sigurt që sepse ka një vendim të gjykatës të kolegjit zgjedhor zoti Lakrori, i cili nuk ka marrë vendim për herë dhe vendimet e gjykatave nuk vjen në diskutim. Dhe ju e dini këtë. E para, e dyta, mund të ketë pretendime për të rihapur kutitë e votimit nëse fletat janë aty që nga vitin 91 e këtej. Ka një arbitër që në këtë rast është komuniteti ndërkombëtar, ka një legjislacion të caktuar që funksionon. Dhe ju këtë e dini më mirë se unë, sepse jeni duke konkuruar për postin e kryetarit të Partisë Socialiste. Dhe s'kam se t'ju e bëj unë këtë oponencë, jam gazetar. Po, megjithatë këtu ka një problem të madh politik dhe ne jemi në fushën e politikës. Dhe ne dim dhe raste në vende e përmenda pak më parë. A është vendimi për bojkot ose për të mos qenë në parlament një lojë politike e Ramës për të mbijetuar brenda Partisë Socialiste? Nuk e di, këto komente mund t'i bëj cili të doj. Unë nisem nga thelbi. Nëse ju zgjidheni kryetari i Partisë Socialiste, do t'i propozoni Asamblesë Kombëtare që të kthehet në parlament? Atëherë, grupi parlamentar? Qëndrimi im është shumë i qartë, ka qenë dhe mbetet shumë i qartë, nuk është bojkoti i parlamentit zgjidhja e problemeve. Pra, duhen kombinuar të gjitha format e mundshme. Të unë po ja bëj pyetjen drejt për drejt, në rast se ju zgjidheni kryetari i Partisë Socialiste, do t'i propozoni Asamblesë Kombëtare që ta kthejë grupin parlamentar në parlament? Atëherë, në rast se unë zgjidhem kryetari i Partisë Socialiste, së pari do të bisedoj me antarësinë e Partisë Socialiste për këtë qëndrim, sepse është një qëndrim madhor. Si bisedohet me antarësinë? Me antarësinë socialiste, Partia Socialiste ka struktura. Ka struktura dhe këmbet mendim për këtë. Po, Asamblea Kombëtare është organi më i lartë. Së dyti do të hap një dialog me Partinë Demokratike, që është forca kryesore në kraun tjetër. Dialogu bëhet në parlament? Po, do vim dhe tek parlamenti. E treta, do të zhvillonim një aktivitet intensiv me ndërkombëtarët, sepse nuk jemi të izoluar nga faktorët ndërkombëtar. Dhe katërta, do të merrnim gjithë, do të përgatisim gjithë projektet e domosdoshme për të marrë një nismë parlamentare për jo thjesht dhe vetëm për hapjen e kutive, për gjitha kërkesat që janë paraqitur në emër të Partisë Socialiste, por dhe për përmirësime të tjera, fjala vjen për kodin zgjedhor, duke marrë parasysh mangësit që u shfaqen dhe që lanë shtek për manipulime. Ky është një nga elementet e mundshme. Kënë gjithë probleme që zgjidhen në parlament dhe gjithë jetën janë diskutuar në parlament. Dhe finalja është që grupi do të vejë në parlament, grupi do të realizojë opozitën e tij ndaj qeverisjes aktuale, duke ofruar njëkohësisht dhe alternativa zhvillimi. Zoti Lakrori, duket disi komike që një vend antar i NATO-s, kandidat për Bashkimin Evropian, dhe 20 vjet mas pluralizmit vazhdon të ketë kontestime të tilla dhe mos ulje deputetësh në parlament, nuk ndodhin me asnjë vend evropian sot. Kjo situatë do të thonja anormale, kërkon vullnetin e të gjitha palëve që të ka përxehet. Por i theksoj, derisa majoranca aktuale parlamentare është e sigurt që në ato kuti që janë të mbyllura qëndron e vërteta, përse nuk i hap? Mjafton të pranoj hapjen e tyre. Sepse ju thash zoti Lakrori që ka një vendim gjyqësor. Bukur, atëherë parlamenti është organi më i lartë legjislativ. Dhe në një rast të tillë bëhet një marrëveshje për këtë. Po pse nuk shkoni në parlament ta kërkoni? Meqense parlamenti vendos. Shikoj, ne kemi kaluar dhe herë tjera në Shqipëri situata shumë vjet përpara. Do të thonja ngërçi. Jo në të njëjtat kushte. Jo në të njëjtat kushte, por situata ngërçi dhe mekanizmi ky ka qenë. Është arritur një marrëveshje politike dhe është bërë dhe hyrja në parlament më pas. Zoti Lakrori, përse ju vijua të jeni konkurrent me zotin Rama, kur konkurrentët e tjerë që dukeshin do të thoya që më luftarak në raport me Ramën në të roqen, zoti Malaj për shembull, i cili kishte shpallur publikisht kandidaturën e tij që në fund të muajit korrik dhe u të roq gjatë kongresit që jashtëzakonshëm që zhvillua. E para ka një logjik institucionale. Kjo garë u hap në kongres.
para se të mblidhej kongresi, gara nuk ishte hapur. Ishte supozim që do të hape gara. Unë respektova institucionet. Zoti Male u tërhoq ndërkohë që kishte deklaruar. Pra, unë u paraqita në kongres, atje parashtrova kandidaturën time, kur u hap gara, për të respektuar institucionin. Se përse u tërhoq zoti Male, kjo është një çështje është një pyetje cilës duhet i përgjigjet ai. Si do ta kontrolloni ju procesin e votimit, zoti Lakrori? Dëgjova zotin Male që tha disa ditë më parë që lista e anëtarësisë partisë para 28 qershorit ka qenë rreth 70.000 vetë, ndërkohë që tani figurojnë në kongres 83.000 vetë, 13.000 vetë më shumë, që nuk i verifikon dot askush. Atëherë, sipas kodit të brendshëm zgjedhor të Partisë Socialiste, në këtë rast i bie që të marrin pjesë në zgjedhje të gjithë anëtarët e regjistruar para qershorit të këtij viti, para muajit qershor. Po lista rezulton 83.000 veta, kur në atë kohë është llogaritur 70.000. Si mund shtohet një parti që ka humbur zgjedhjet me 13.000 vetë, zoti Lakrori, për një muaj? 83.000 vetë, jo, unë mendoj që kanë qenë përpara fundit të qershorit 83.000 vetë. Verifikimet janë bërë. Janë bërë verifikimet? Po, janë bërë verifikimet. Dhe rezulton një listë saktë? Po. Tash kjo do të provohet gjatë pjesëmarrjes, nga pjesëmarrja në votim. Pjesëmarrja reale në votim do të jetë një test. Si ta kontrolloni ju pjesëmarrjen në votim dhe mënyrën e votimit? Atëre, këtu ka dy elemente rëndësishme. E para e punës janë komisionet që organizohen afërsisht janë 400 qendra votimi, të organizuara nga Partia Socialiste. Unë, në përputhje me kodin e brendshëm zgjedhor, kam pas të drejtë të caktoj përfaqësues të mi. Keni përfaqësues? Jo, nuk kam caktuar, i nisur nga kjo logjikë, që ky është një votim i brendshëm që bëhet në Partinë Socialiste. Dhe unë kam shpreh besimin që këto strukturat brendshme nuk do t'i marrin votën njëri tjetrit, po do të respektojnë votën e anëtarësisë. Jemi brenda njëjtës parti. Po, ka pasur pa fund kontestime brenda njëjtës parti, zoti Lakrori, në vitet 99-2001, ju e mani më të shumë mirë këtë. Atëre, edhe këtë eksperiencë, e përballjes zotit Nano me zotin Maqo, ka pasur kontestime në kohën e përballjes zotit Meta me zotin Malaj. Unë shpresoj që të ketë një ndërgjegjësim më të madh tani, që të ketë një ndërgjegjësim më të madh edhe për vetë faktin që ne si parti po pretendojmë respektim të votës së tjerëve, e para, dhe e dyta, gjithsesi unë do të kem disa vëzhgues, të cilët më shumë do të jenë për të parë, për të verifikuar pjesëmarrjen, se sa mënyrën se si do të keni hyrë në këtë betejë, zoti Lakrori, bindur që do ta humni? Unë kam hyrë në këtë betejë së pari për të ofruar një projekt politik i cili t'i shërbej Partisë Socialiste për të ringritur në këmbë dhe kam hyrë për ta fituar këtë garë. A është bërë ky kandidim, pra, a keni kandiduar në koordinim me zotin Rama? Jo, unë e kam shpallur kandidaturën në Kongres. Ka një pjesë të madhe të shtypit që pretendon që ju keni koordinuar paraprakisht me zotin Rama në mënyrë që ai të kishte një konkurrent dhe të mos mbetej kandidat i vetëm. S'është fare vërtet. Atëra kjo është një sajesë, siç mund të jenë sajuar plot. Para 2 ditësh gazeta, një prej gazetave, nuk e kujtoj emrin, thoshte që kandidimi juaj dhe në mosqoftë i raportuar me zotin Rama është një kalkulim për të zënë një vend në disa nivelet Partisë Socialiste, madje i referoi kandidimit të Shkëlqim Metës disa herë, i cili faktorizoi dhe mbetej në KPD në asaj kohe. Kjo më duket shumë qesharake. Ishte një koment i gjatë për këtë. Po? Mund të jetë edhe shumë i gjatë komenti, po kjo se bën më pak qesharak. Sa po e përmendet ju vetë që unë kam patur mundësinë që të bëhesha kryetari kësaj partie, atëherë kur kishte fare konkurim, dhe nuk jam bërë. Pra, jeni penduar për këtë? Jo, nuk jam penduar për këtë. Unë mund të kem në ecurinë e partisë ka pas plot ngjarje, në cilat mund të ishte ndikuar ndryshe, mund të jenë zhvilluar ndryshe, po s'kam pendes për atë. Ç'mendoni për lëvizjen brenda Partisë Socialiste që po konteston leadershipin e zotit Rama dhe rikandidimin e tij, zoti Lakrori? Flas për lëvizjen e zotit Blushi, Malaj, Islami, Arasani, Bello, të paktën ata që janë deputet, por dhe të tjerë. Të gjithë ata janë antarë në forumet e partisë. Një pjesë e tyre janë dhe deputet. Kështu që unë do t'i ftoj që veprimtarinë e tyre, kontestimin e tyre, betejën e tyre për pikpamjet e tyre, ta zhvillonin brenda strukturave të partisë. Ata brenda po e zhvillojnë, me sa diun. Kanë në grupin parlamentar, në kryesinë e partisë. Ata një pjesë e tyre janë në kryesinë e partisë. Disa prej këtyre personave nuk po thirren më në përmbledhje, zoti Lakrori. Kemi deklarata publike të zotit Arasani që në mbledhjet e grupit deputetëve të Partisë
socialistët Tiranës nuk është thirrur, në takimin e Pezës nuk janë thirrur, në takimet tjera nuk janë thirrur. Nuk është normale që të mos thriten. Ata janë antarë të forumeve drejtuese të partisë, patjetër duhet të thriten, duhet ftohen. Përpara se ty tek platforma juaj dhe ku ndryshon ajo nga e juaj nga zoti Rama, shkputim pak sekonda për sputet publicitare dhe rikthehemi sërish. Jemi kthyer sërish në transmetim të drejt për drejt në këtë intervistë me zotin Maqo Lakrori, konkurrent për kreun e Partisë Socialiste në garën që po zhvillohet brenda kësaj partie për zgjedhjet e 26 shtatorit. Më ka ngelur mendja qershor se zakonisht zgjedhjet i asociojmë me qershorin në Shqipëri për shumë kohësh. Zoti Lakrori, cila është diferenca juaj me zotin Rama? Ku ndryshon programi juaj? Nga pikpamja e projektit politik, diferenca është esenciale. Që është? Që do të thotë projekti im parashikon një parti të fortë, me drejtim kolegjal. Shumë e fortë është partia zotit Rama. Me dorë të fortë biles. Atëre, ajo është një parti, sipas koncepti, është parti me kryetar të fortë. Një kryetar që i ka praktikisht gjitha kompetencat. Kurse modeli që unë propozoj përmes kësaj platforme, dhe kjo e bën të fortë partinë, ajo e bën partinë të dobët, mund të bëj kryetarin të fortë, por partia është e dobët, kurse kjo e forcon partinë, është me drejtim kolegjal. Ka dojmos që ka një kryetar, por ka një ndarje përgjegjësisë. Drejtim kolegjal. Drejtim kolegjal do të thotë së Partia Socialiste ka pasur të drejtim kolegjal në një farë mase kur Nano ishte në burg, për arsye të mungesës fizike të kryetarit. Por çdo më thënë drejtim kolegjal. Çdo parti ka një kryetar. Pra gjatë sigurisht që ka një kryetar, këtu është gjithmonë çështje kompetencash, çështje vendimarrjes. Vendimarrje për gjëra, për probleme themelore, nuk flasim për probleme të vogla të ditës. Për probleme themelore në një parti vullnetare, siç është Partia Socialiste, në një organizëm vullnetar, vendimarrja natyrshëm duhet të jetë kolegjale. Zoti Lakrori, si do t'i përgjihet një parti me një vendimarrje kolegjale, që do të thotë në shumë duar mbetur, një parti demokratike që drejtohet në mazhorancë nga një kryeministër dhe kryetar shumë i fortë siç është zoti Berisha? Pikërisht këtu është dhe një nga arsyet e forcës që do të gjenerojë ky drejtim kolegjal. Në përballje me partinë e zotit Berisha, që praktikisht është një parti në pushtet, mund të jetë veçse asimetrike. Simetrike u vu përballë një parti me një lider të fortë, siç është Berisha, me një parti tjetër me lider të fortë, rasti Ramës, me gjitha kompetencat. Zoti Rama nuk e mundi dot zotin Berisha. Rezultatin e pam. Zgjedhjet nuk u fituan. Atëherë ne duhet të operojmë me një parti të fortë. Cilat janë defektet e zotit Ramës, zoti Lakrori, meqense se vjeni sfidanti i tij? Kjo ka të bëjë me sistemin, me konceptin. Se mua nuk më interesojnë tiparet. Jo, me konceptin, po them. Është me konceptin. Pra, pikërisht koncepti i një partie të drejtuar me një kryetar të fortë që ka gjithë kompetencë, që praktikisht vendos vetë për gjitha çështjet themelore, kjo është një herësh edhe dobësia e formacionit politik. Për shembull, ka patur kohë mjaftueshme gjatë këtyre 4 viteve që të realizojë një bashkim i të majtës rreth Partisë Socialiste. Nuk u arrit kjo. 4 vite ishte një kohë mjaftueshme. E dyta, ka patur kohë mjaftueshme që për probleme kapitale. Përse nuk arrit bashkimi i të majtës? Do të vi. Për probleme kapitale siç janë sistemi zgjedhor, u ndrua sistemi zgjedhor, u kaloi në një sistem tjetër. Do propozuar nga Partia Socialiste. Po, patjetër nga Partia Socialiste, arsye më tepër kjo që duhet ishte një proces i shtrirë në kohë, me pjesëmarrjen e sa më shumë njerëzve. Tjetër u bën ndryshime shumë të rëndësishme kushtetuese, brenda një kohe shumë të shkurtër. Ndërkohë ato duhet ishin konsultuar me një rreth shumë të gjerë njerëzish, sepse janë me efekte, ndoshta njeriu i ditës në jetën e përditshme nuk i sheh efektet e tyre, por me kalimin e kohës i përjeton. Pra, këto vendime që i ka marrë kryesisht zoti Rama, ja keni kontestuar gjatë asaj kohe? Unë po. Si dhe ku? Unë po, i kam kontestuar në Asamblenë Kombëtare, me argumenta. Ju keni qenë kundër ndryshimeve kushtetuese? Po, unë kam qenë kundër ndryshimit të sistemit zgjedhor, kishte vend të përmirësojë sistemi më parshëm, dhe kam dhënë të gjitha argumentet. A keni qenë për bashkëpunim me LSI-n, që ishte edhe thembra e akilit e smajtës shqiptare? Atëherë, në fund të vitit 2008, unë kam bërë një propozim në Asamblenë Kombëtare, dhe kam paraqyrë edhe një projekt se si LSI-ja dhe PSV në Thenjishi vinin në PS, shkryeshin dhe bëjë kongresi bashkimit. Dhe pra të gjithë socialistët bashkoheshin në partinë e tyre. Përse do vinte Lëvizja Socialiste integrima o PSV në Thenjishin në PS sërish?
Përse do të vinte? Po, sepse shiko, çështja është nga këndvështrimi. Unë këtë nuk e kam parë nga pikpamja e krerëve, Ramës, Metës apo Koçit, që ishin krerët e tyre. Kam parë nga një pikpamje tjetër e interesit të socialistëve të shpërndarë në këto formacione. Edhe shumë socialistëve tjerë që të mërzitur me sherret pafund ishin larguar fare nga formacionet politike. Nëse do të realizojë ky proces dhe kishte kohë të mjaftueshme, atëherë do të lindte nga ky bashkim një parti socialiste shumë e fuqishme. A është ky pika më e dobët e Partisë Socialiste mos bashkëpunimi me LSI? Pra, ose a ishte në zgjedhje? Po, atëherë, kjo duhet parë në dinamikën, se po të themi LSI-n sot kemi një tjetër marrëdhënie, apo jo? Deri në zgjedhje. Por deri në zgjedhje po, dhe në konceptin tim nuk ishte fjala për të bërë aleancë me LSI-n. Në konceptin tim ishte për të shkrirë LSI PSV në Tenjishi në Partinë Socialiste. Pra është një koncept tjetër që do të gjeneronte një besim tjetër në popull dhe një votim shumë masiv në popull. Ndërkohë, Lëvizja Socialiste për Integrim është bashkëngjitur ose ka hyrë në koalicion me zotin Berisha, duke marrë ose duke transportuar drejt djatës 83.000 vota. Zoti Lakrori, si rikuperohet kjo tek e majta? Atëherë, në të vërtet, kanë vajtur në koalicion me djathën 4 deputet. Janë transportuar, se kjo është pasaj lojë fjallësh, janë transportuar këta deputet përfaqësojnë 83.000 vota shqiptarësh. Kjo nuk është lojë fjallësh, pra ata janë deputet falë atyre votave, dhe këta deputet janë në aleancë me zotin Berisha. Po kjo nuk do të thotë që 80.000 votues janë tashmë të zhvendosur djatës. Pra këta 80.000 votues kanë votuar me idenë që nëpërmjet votës tyre të largohej zoti Berisha nga pushteti. Jo, sepse këta kanë pasur një spot Partisë Socialiste e cila thoshte duke votuar zotin Meta do të jepni votën për zotin Berisha. Po, ky ishte spoti i Partisë Socialiste. Po nga ana tjetër, spoti i zotit Meta... Që i bënte koshient gjithë majtët që s'duhet votoni. Por nga ana tjetër, spoti i zotit Meta ishte votoni që të largojnë Berishën nga pushteti. Zoti Lakrori, në rast se ju do zgjidheni kryetari i Partisë Socialiste, do tentoni ta riafroni Metën tek Partia Socialiste? Atëherë, në rast se do zgjidhen kryetari i Partisë Socialiste, do të punoj që të gjithë socialistët shqiptar, kudo që janë sot, në çdo lloj partie që ndodhen sot, të vinë tek Partia Socialiste. Do të punoj që çdo forcë e majt të bashkëpunoj me Partinë Socialiste, ose duke integruar në të, ose duke krijuar struktura të përbashkëta. Zoti Lakrori, ndërkohë Partia Socialiste po vijon çahet, një grup prej 5 deputetësh konteston vendimet e pjesës tjetër të partisë dhe ky grup ka organizuar madje takime publike, siç ishte ai i Tiranës disa ditëve më parë. Unë mendoj që apo e çon kjo më thellë krizën brenda Partisë Socialiste? Unë nuk mendoj që do të ketë çarje tjetër në Partinë Socialiste, dhe një nga arsyet që unë kam dalë me këtë projekt, i cili besoj se do të gjejë një mbështetje të gjerë në parti. Në rast se zoti Rama fiton dhe do të përjashtoj këta deputet nga Partia Socialiste, cili do ishte qëndrimi juaj? Unë jam kundër përjashtimeve, gjithmonë kam qenë kundër përjashtimeve dhe shpalljeve të grupeve apo jo me armiqe me të tilla gjëra. Duhet parë thelbi çfarë propozojnë ata. Unë besoj që ato që ata propozojnë përmbahen në këtë platformë, bile këtu ka dhe shumë më tepër gjëra të tjera. Unë do preferoja që ata ta mbështesnin këtë platformë. Zoti Lakrori, cili është opinioni juaj ose ç'qendrim do mbanit ju ose mbani ju ndaj liderit tradicional të Partisë Socialiste ose po quaj lideri historik, zotit Nano, i cili ka drejtuar këtë parti për rreth 14 vjet? Atëherë, marrëdhëniet e mia me Fatos Nanon datojnë që nga krijimi i partisë, që nga 91-shi. Unë ato që kam patur në raport me të, ja kam thënë në sy, në forumet e partisë, nuk jam marrë me komente të tjera. Që është e vërteta, ne jemi ndarë që në fillimet, jemi ndarë në koncept. Unë gjithmonë kam mbrojtur atë koncept që parashtroj edhe sot për drejtimin kolegjal. Gjithsesi është njëri me ndikim brenda smajtës shqiptare. Cili do jetë qëndrimi i Partisë Socialiste ndaj tij? Ju përmenda në mënyrë të përmbledhur arsyeën e ndarjes madje permanente. Por që s'ka qenë ndarje ose çarje e partisë apo jo? Po. Domethënë gjithmonë unë kam respektuar cili duhet jetë qëndrimi i Partisë Socialiste sot, qëse s'besoj se është përfshirë në platformën tuaj ndaj liderit saj tradicional që ka qenë. I larguar tashmë, por antari i Partisë Socialiste ende. Jo, unë do të thoja më shumë qëndrimi i tij ndaj Partisë Socialiste. Do të thotë që zoti Nano është antar i Asamblesë Kombëtare. Po. Dhe unë do të kisha dashur që ai të vinte në të gjitha mbledhjet e Asamblesë Kombëtare, të jepte mendimin e tij, të vinte në kongresin e partisë, të jepte mendimin e tij dhe kontributin e tij,
për mbarvajtjen e kësaj partie. Kështu e mendoj unë. Zoti Lakrori, një pjesë e madhe gjatë gjithë debateve publike parazgjedhore, pothuajse të gjithë protagonistët e Partisë Socialiste deklaronin që ata nuk e njihnin ose në farë mënyre veprimtarinë, nuk mbanin përgjegjësi për veprimtarinë e Partisë Socialiste deri në vitin 2005 dhe kalkulonin ose llogarisnin që gjithçka niste nga viti 2005 e këtej. A jeni dakord, a keni qenë dakord me këtë deklarim? Unë s'kam qenë kur dakord me deklarimet. Besoj keni vënë re këtë. I kam vënë re dhe sigurisht që nuk kam qenë dakord. Ato janë veprime, qëndrime mohuese të një vepër jashtëzakonisht madhe që kanë bërë socialistët shqiptarë, që nga 91 e këtej, për transformimin e partisë nga një parti komuniste, si që në 91 në një antare një parti që kontestonte edhe antarësimin NATO në një parti antare të internacionale socialiste, në një parti që kontriboi shumë edhe për antarësimin e NATO, si gjatë periudhës që ishte në opozitën e parë, por edhe gjatë periudhës qeverisjes, një parti që ka kontribuar jashtëzakonisht për integrimin gjithë procesit integruese dhe në Bashkimin Evropian, që ringriti shtetin në 87. Shqiptarëve për mënyrën se ka qeverisur Partia Socialiste në 8 vjet. Ai është një qëndrim i gabuar e tij, t'i kërkoj falje, është një qëndrim i gabuar, sepse socialistët kanë me gjithë të metat e qeverisjes tyre 8 vjeçare, bilanci i qeverisjes 8 vjeçare socialiste për Shqipërinë është shumë pozitiv. Ne ringritëm shtetin në 87-ën, që u shkatrua nga rënja e piramidave financiare, përballuam në qeverisje situatën e Kosovës, dhami kontribues si gjithë populli shqiptar, po dhe socialistët për vëllezërit tanë, bashkëdhetarët tanë për Kosovën. Ekonomia e vendit filloi të gjallërohet, mediat, me që jemi në një mjedis të tillë, ju e mbani më 97-ën që shumë i kufizuar numri i mediave. Lulëzuan dhe kjo është fakt një realitet shumë i fuqishëm. Por që ka një zanafill në ato 8 vjet qeverisje të socialistëve, ekonomia, sistemi financiar, të gjitha lirit që gëzojnë njerëzit sot kanë një zanafill edhe në kontributin shumë të madh socialistëve. Kështu që ti reduktosh. Si e gjykoni faktin që lideri juaj konkurrent, zoti Berisha, prej Partisë Socialiste, ka mbijetuar këto 20 vjet zoti Lakrori dhe ka arritur 3 fitore ndaj jush, një kundër Ramiz Alis, një kundër Fatostanës dhe tashmë një tret kundër Edi Ramës. Tash çdo formacion politik ka tiparet e veta dhe çdo drejtues ka tiparet e veta specifike. Berisha është një qendrestar. Është qendrestar në ato përse mos jetë dhe kjo qendresa ka nxjerrë atë fitues. Përse mos jetë dhe zoti Rama qendrestar për të fituar në të ardhmen? Sepse Partia Socialiste është një parti një natyre tjetër. Ajo Partia Socialiste që thoni ju. Partia që dëshirojnë dhe për cilën paraqis dhe një projekt dhe që në masën e madhe përbëhet nga të njëjtët njerëz, apo jo. Kjo parti nuk e ka në konceptin e vet bazë, nuk ka një njeri që t'i ketë gjitha në dorë. 76 deputet të parlamenti hynë për herë të parë zoti Lakrori dhe thuajse 80% e këtyre i takojnë Partisë Socialiste. Që do të thotë që grupi parlamentar i Partisë Socialiste ka një rinovim të panjohur në këto 20 vjet pluralizmit shqiptar. Kështu që a është ky grup parlamentar reflektimi i asaj antarësie të partisë ju thoni? Jo, ky grup parlamentar në tërësinë e vet nuk pasqyron atë antarësi. Dhe unë këtë e kam thënë me kohë në Asamblenë Kombëtare. Kam kërkuar që mbasi u vendos për sistemi dhe se kisha më në dorë unë këtë punën e sistemit, se u vendos në kuvend, u ndrua sistemi, por mbasi u vendos sistem proporcional, unë kam kërkuar në Asamblenë Kombëtare që të fillonte një proces që në nëntorën e vitit kaluar, një proces i hapur, konkurimi, që ata që do të ishin përfaqësues të Partisë Socialiste në kuvend të dilin përmes një konkurimi të hapur, edhe nga baza socialiste, po edhe nga opinioni nga mjedisi përreth. Nuk u veprua kështu, u bë një listë në fund fare dhe sigurisht ajo ka efektet e veta. Do të ishte më mirë që të ndjeshin të përfaqësuar drejt për së drejti anëtarët e partisë. Atëherë shkëputemi edhe një herë për spotet publicitare, rikthehemi për 5-10 minuta e fundit të emisionit. Jemi rikthyer sërish në transmetim për pjesën e fundit të interviste me zotin Maqo Lakrori, konkurrenti i zotit Rama në kandidimin në betejën e brendshme të Partisë Socialiste, në betejën për kryetar që pritet të zhvillohet, në votimin që pritet të zhvillohet me 26 shtator. Zoti Lakrori, a ka qenë një vepër për të përshëndetur zotit Rama rinovimi i Partisë Socialiste? Rinovimi i thellë i Partisë Socialiste? Atëre, përpjekja për të rinovuar gjithmonë meriton përshëndetje, por jo çdo përpjekje në realizimin e saj
meriton të përshëndetet. Gjithsesi, Partia Socialiste ka sot një grup që nuk ka asnjë lidhje me ishtë shkuarën komunistët së partie. Dhe s'paku kjo është një merit e zotit. Këtu duhet vi. E parë punës nuk mund të jetë ky kriteri, sepse po të kërkojmë ish komunist i gjejmë gjithandej. Në radhë parë në Partinë Demokratike dhe në të tjera. Nuk mund të jetë ky kriteri në një shoqëri si kjo e jona që vjen nga një periudhë gjatë shoqërie komuniste. Kriteri është tjetër që si ndryshon natyra e funksionimit të një partie. Dhe nga kjo pikpamje, unë nuk kam qenë dakord me ndryshimet radikale që ka bërë zoti Rama në Partinë Socialiste. Dhe një nga arsyet që unë paraqitem sot me një projekt është për ndër të tjera. Ky është një projekt i plot që përfshin edhe statutin dhe programin dhe veprimin politik. Po ndër të tjera edhe të korrigjoj disa prej ndryshimeve që ky ndryshim i ka hequr Partisë Socialiste, ky rinovim ka hequr Partisë Socialiste figurat e vjetra të cilat e kishin çuar në humbjet një pas njësh për Partisë Socialiste. Unë nuk do ta reduktonja gjithë këtë filozofi transformimi në disa emra të përveçëm. Emrat e përveçëm i mban ose i nxjerr më janë procesi, procedura. Zoti Lakrori në duke bërë një tur ku përballeni me socialistët, me zotin Rama në të gjithë sallat e Shqipërisë. Përse kamerat e televizioneve përzihen dhe nuk lihen sallë? Unë kam këmbgulur në mënyrë të vazhdueshme që kamerat janë të pranishme. Përse nuk janë të pranishme? Ka pat raste që nuk kanë qenë të pranishme. Jo ka patur raste. Kamera e pranishme është një kamerë e zotit Rama e cila shpërndan kronikat. Si do konkuroni dhe si pretendoni që ky votim do të jetë i lirë, kur as kamera nuk lejohet brenda? Në një Shqipëri që prej 19 vjetësh gjithçka e ka shumë transparente, hera parë që kamerat nuk lejohen brenda. Unë di që edhe kur ka patur përpjekje për të nxjerrë jashtë, po kujtoj këtu për shembull takimin e Elbasanit. Jo takimi Korçës. Ka qenë këmbgulja ime që të qëndrojnë kamerat. Dhe nëse ka veprime të tilla dhe ka patur, këto kanë qenë të gabuara. Nuk ka pse të dalin kamerat. Zoti Lakrori, përderisa asnjë nga deklarimet tuaja nuk del në shtyp sepse kamera nuk është një kamera e lirë, por është një kamera që përdoret nga Partia Socialiste. Përse nuk keni ftuar një debat publik, zoti Rama, një ballafaqim në televizionet live që mos ketë mundësi? Unë kam ftuar zotin Rama në një debat publik, shpresoj që të zhvillohet në datën 24 dhe qëllimi i kësaj ftese time publike nuk është për të dhënë një show. Jo, ka një arsye shumë praktike, sepse sipas kodit zgjedhor të brendshëm të Partisë Socialiste, kandidatët, në cilin do rast, duhet të paraqiten para atyre që i votojnë. Por ne nuk kemi kohë fizike për t'i takuar të gjithë. Kështu që nëpërmjet një votimi, nëpërmjet një debati... Në paraqitjet deri tanishme, si kanë qenë? Që ta mbaroj atë që fillova. Nëpërmjet një debati publik, direkt, në datën 24, në mbrëmjen e datës 24, do t'i mundësohet çdo socialist në cilin do vend të territorit që të mund të bëjë krahasimet. Unë jam në pritje. Jam në pritje që ky debat të zhvillohet në datën 24. Zoti Rama e ka pranuar ftesën? Nuk kam përgjigje akoma. Në rast se zoti Rama nuk do ta pranoj ftesën, ç'do bëni? Do kërkoj të dal vetë në një... Zoti Lakrori, parashtoj edhe një herë mendimet e mia, që të shkojnë tek çdo antar i Partisë Socialiste që më 26 do të votojë. Dhe pyetja e fundit, zoti Lakrori, me datën 26 shtator në mbrëmje ose 27 shtator paradite, ju do jeni një humbës nga kjo betejë. Cili do jetë aktiviteti juaj mëtejshëm Partisë Socialiste? Atëherë, së pari, rezultati nuk është që do të merret aq shpejt. Rezultatet do të verifikohen, edhe unë do të bëj verifikimet e mia, por të patur një pasqyrë sa më reale të mënyrës se si është votuar dhe të qëndrimit që kanë mbajtur antarësia. Do kërkoni hapjen e kutive? Jo, nuk shkoj tek ideja e hapjes kutive. Për mua ka interes të di cili është mendimi i Partisë Socialiste. Sepse tashmë mund të them që ky projekt që u kanë paraqitur, pra këto ide që përmban ky projekt, janë bërë tashmë nuk i mbyll dot më njëri në përzyrat e partisë, ato janë pronë e opinionit publik dhe antarësisë Partisë Socialiste. Dhe ky është një hap i hedhur përpara, është një fitore arritur para se të bëhet votimi. Unë shpresoj që do të ketë një mbështetje të gjerë edhe nëpërmjet votimit. Dhe cili do jetë qëndrimi juaj në rast se humni? Gjë që duhet ndodhë me shumë gjas. Ç'do bëni? Unë nuk e paragjykoj si do të jetë rezultati. Unë në cilin do rast, unë do të vazhdoj të jem një socialist me bindje të qëndrueshme, njëri që do të luftoj vazhdimisht për progresin e partisë time edhe të shoqërisë ku bëj pjesë. Nuk do të rriqeni në jetën tuaj private, zoti Lakrori?
pse duhet të rriqem? Gjatë gjithë këtyre viteve, a mendoni që me këtë kandidim? Unë kam përballuar situata nga më ndryshmet, por në asnjë rast nuk jam të rrequr. Në Partinë Socialiste unë jam angazhuar me bindje, unë kam bindjet e mia, janë bindje të majta, që si kam fshehur asnjëherë, të majta demokratike sigurisht, dhe që i qëndroj besnik e tyre. Jam pjesë e botkuptimit tim. Dhe pyetja e fundit. Me zotin, a mendoni që zoti Rama duhet jepte dorëheqjen ashtu si veproi zoti Nano nga humbja e zgjedhjeve dhe mos kandidonte më? Që të jepte dorëheqjen, kjo ishte gjëja më normale. Rikandidimi është një çështje statutore. Nga hyrja morale, po të isha unë nuk do të kisha rikandiduar. Ai rikandidoi, por e drejta statutore, të drejtën me statut e ka cili do antari i Partisë Socialiste. Jeni sigur që mund ta kontrolloni procesin e votimit, zoti Lakrori? Shpresoj që... Shpresoj jo përmes telelapsave që tentoi të kontrollojë me telelapsave me kamerë. Jo, ky është një votim brenda Partisë Socialiste, është në nderin dhe dinjitetin e socialistëve shqiptarë që të realizojnë një proces sa më korrekt. Unë e di që përpjekjet për ta cënuar këtë proces nuk do të mungojnë. Nga njerë ka dhe ndikime që nuk është se komandohen, vetë zhvillohen, përpjekjet do të ketë me siguri. Prandaj u thash që mos prisni datën 26-27. Unë do të bëj verifikimet e mia para se të prononcohem në cilësinë e kandidatit, cili do qoftë rezultati, qoftë fituesi Lakrori apo qoftë Rama. Zoti Lakrori, ju falenderoj që ishit sot në studio dhe në rast se ju zgjidheni kryetari i Partisë Socialiste do ishte nderin tim t'ju kisha sërish në studio. Faleminderit për ftesën. Uroj që të shihemi përsëri në cili do qoftë rezultati i zgjedhjeve. Atëherë, të nderuar teleshikues, keni ndjekur këtë intervistë me zotin Maqo Lakrori, kandidat për kryetari i Partisë Socialiste në zgjedhjet e brendshme kësaj partie që pritet të zhvillohen me 26 shtator. Ju uroj sot natë mirë dhe mirupafshim. Do rishihemi sërish nesër në orën 22 në një intervistë të drejtë për drejtë me njërin prej figurave kryesore të Partisë Socialiste, zotin Pandeli Maqo, ish kryeminist, 2 herë kryeministri i vendit dhe 2 herë ministri i mbrojtjes, i cili do flas mbi pozicionin dhe qëndrimet e kësaj partie në raport me zgjedhjet si dhe me zhvillimet e brendshme. Natë mirë dhe mirupafshim nesër.